cilin duhet njoftohen me të drejtat dhe obligimet. Të drejtat pronësore po vazhdojnë të jenë sfidë për gratë dhe vajzat. Madje institucioni i avokatit të popullit, pikrisht për këto sfida, organizoi një tryezë diskutimi në mesin e 10 juristëve, në krye me avokatin e popullit Naim Çelaj. Çelaj tha se gjendja aktuale e të drejtave pronësore të grave nuk është as pak mirë, sepse sipas tij, më pak se 20% e pronave në Kosovë janë të regjistruar në emër të grave. Unë e kam ushtruar një kohë gjatë profesionin avokatit, para se me qenë këtë pozit, dhe e di që ka shumë dilema, konsideruat si dem, konsideruat e qëtë dorë nga drejta, kur heqë dorë nga drejta, heqë dorë në emën të trashëgimtarve tjerë, kush janë trashëgimtarë tjerë, janë atat linjes së drejt për drejt që vinë nga trungu i trashëgim lëndësit, apo vinë nga vetë trungu i trashëgimtarit. Pra, a duhet të heqës dorë duke i privu nga drejta dhe trashëgimtarë tu që janë fëmije, bashkëvërtit, apo mund është me e këdor duke vendos kujt po ja lënë trashëgimin. Eksperti i çështjeve pronësore Gjevat Azemi foli për numrin e grave që kanë prona në emër të tyre, i cili theksoi se nga të dhënat e Agjencisë Kadastrale të Kosovës, prej 625.000 pronar të regjistruar, 126 janë gra që posedojnë pronë. Voj për ndryshime thelbësore në legislacion, po ka nevojë për krijimin e masave siguruese. Mu sigurua që dispozitat ligjore po zbatohen mënyrë të përpjekur. Andaj, është konstatuar që ka nevojë për transparencë gjatë zhvillimit të procedurës trashëgimisë, do fillue edhe për drejtat që i kanë trashëgimtarë në trashëgimin, po edhe për iniciimin e procedurës trashëgimore. Tutje Avdullali, ju profesor i të drejtës civile, tha se sa i përket normave juridike, për gratë në këtë aspekt janë rregull, sepse janë të plota, por se në arritjen e qëllimit të tyre ka shumë defekte. Për gjithë ata që bëjnë ligj, janë pjesën e familjarës dhe të drejtës trashëgimore, u lehet shteteve të rregullojnë për shkak civilit, kulturës, kërkesave të çonta, domethënë nuk kemi diktatë nga Bashkimi Evropian si do të duhesh të rregullosh disa raporte familjare, respektivisht trashëgimore. Kurse avokati për çështjet pronësore, Adem Vokshi, tregoi për vështirësi të cilat gratë po ballafaqohen me procedurat te kadastri edhe te gjykatat. Do të përmendi një rast shumë interesant, ku klientja ime është pajtu me ish bashortin për ndarjen e pasurisë përbashkët. E kanë një vikendisë në Brezovicë dhe kanë një pasurinë në Marigona. Edhe janë marrë vesh për regullimin e qarteve në këtë njërë. Shpia mi mbetë në klientës time, ndërsa pasurinë në Marigona me mbetë bashortit. Tutje diskutimi vazhdoi me pyetje drejt avokatit të popullit Naim Çelaj, nga të pranishmit të tjerë, të cilët i...